Nuk e di numrin, por nuk është tani se u bë shumë e madhe edhe bjen mbledhje pse të shtyrë seancat klientët, qytetarët. Tani në gjykatat shqiptare gjyqjet shtyhen rëndom çdo ditë, kanë përshtymin e shtyhen 20-30% e gjyqjeve, dhe kjo jo për fajt avokatëve, por për shkak të sistemit, mënyrës se si funksionon sistemi. Një ditë ka një trajnim një gjyqtar, një ditë një prokuror, një ditë përgatiten për seancat e vettingut, një ditë ka përplasje orarësh, një ditë mungon eksperti. Pra nuk është se është kaq problemi i madh se ushtyen seancat gjyqësore për 3 ditë. Ne avokatët jemi ata që jemi më pak predispozuar në kohë normale për shtyrë gjyqe, ndërkohë gjithë palët e tjera i shtyn pa përgatitje më të vogël dhe as klientët nuk është se kanë pretendime. Tani nuk besoj se i vjen problematika sistemit nga ky bojkot i on traditor. Përkundrazi, unë mendoj se kjo i shërben më shumë ndërgjegjësimit qytetar, ndërgjegjësimit klientëve, lidhje me rolin e avokatit. Kjo ishte edhe arsyeja sepse u propozua dhe u miratua ky bojkot traditor.